Alo, si e kalove? Mirë, si e kalove? Jam një student edhe sa po pash këtë shpinë që kishin zjerë të gazeta. Edhe mu duk shumë varianti mira. A ke prapa shpinë lirë? Shpia është lirë për momentin. A i ka gjitha kushtet, gjithë mobilje, gjithë gjonat mërë? I ka gjitha kushtet, me divan, me krevat, me krejt e ke, do më thonë fix për studenta, plak, thu se e ke hotel me pesyje. Shpia është 350 euro, për ty nga jeni ju? Ne jemi nga rrethet në fakt edhe kështu që po kërkojmë shtëpi për të ndetur në Tiranë, se jemi studenta. Nga rrethet? Për ty 400 euro plak, ma lirë, bëjmë me skonto. Okej, okay, do amarim shtëpi, bro, shënoje që është, do amarim ne, okej? Okay? Okej, okay, në regull. Alo, përshëndetje, po shoh këtu ke gazeta që keni shtëpi me qira. Duket shumë mirë, kur mund vim ta shohim? Po atë gazetë ke që a shtëpia vetëm për goca. Ua, me vërtet? E, o djali, mos u tall se s'kam kohë më marr me ty. Kush po to? Kush tallet re? Tre goca jemi neve. Ah, çen keni goca. Ha, këtu të shtëpia jam, këtu po jo pres juve. Rrugës jemi. Natën leo. Natën ndër.